Një tërmet shkatrimtar dhe vdekje prurës me magnitud 7.9 sipas shkallës Richter, goditi Turqinë Jugore dhe Sirinë, duke lënë një numër të lartë viktimash dhe mbi 7.000 të plagosur. Lëkundit e forta të tërmetit me epiqendër pranë qytetit Gaziantep u regjistruan në orët e para të mëngjesit të së hënës, kur njerëzit ishin ende në gjumë, pamjet nga rajonet e goditura ishin shokuese dhe tronditëse. Ndërkohë lëkundit e forta u ndjen nga miliona njerëz në Turqi, Siri, Liban, Kipro dhe Izrael. Autoritetet turke konfirmuan për mbi 1000 viktima në Turqi, ndërsa Siria ka raportuar për 592 të vdekur, por numri i viktimave rrezikon të rritet, pasi shumë ndërtesa janë shembur tërësisht, duke u lënë pak mundësi njerëzve të dilin prej andej. Kërkimet për të mbijetuar në rënoja vijojnë në të gjithë rajonin e prekur në Turqi dhe Siri. Nuk munguan dhe videot prekse ku një nga pjesëtarët e emergjencës në Siri nxori nga rënojat një fëmijë të vogël, që kishte arritur të mbijetonte. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha se ishte tërmeti më i fortë i regjistruar në vend që nga viti 1939, ndërsa theksoi se të bashkuar dhe me solidaritet do e hedhin pas krahëve këtë katastrofë. Turqia shpalli gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa shkollat u mbyllën në rajonet më të prekura. Raportohet se të paktën 1700 ndërtesa janë dëmtuar dhe shembur nga lëkundjet e forta. I shkatruar tërësisht është edhe aeroporti në Hatay, ndërsa është mbyllur për shkak të pasojave nga tërmeti deri në njoftim të dytë edhe aeroporti i Adanas, një nga më të rëndësishmit në rajon. Mediat kanë publikuar pamjet të ndërtesave të goditura nga lëkundjet që kanë vijuar të shemben edhe gjatë ditës. Ndërkohë Siria e drobitur edhe nga lufta e gjatë civile ka kërkuar mbështetje ndërkombëtare për të përballuar katastrofën që ka lënë pas tërmeti shkatrimtar. Rreth mesditës me orën lokale një tjetër tërmet i fuqishëm 7.5 sipas shkallës Richter u shënua në Turqinë Juglindore, në rajonin e Kahramanmaras, ku lëkundjet e forta u transmetuan live nga mediat.